Në një dokument prej 30 faqesh, qeveria e kryeministrit Rama ka shpallur paktin për universitetin në cilin renditen problematikat e paraqitura nga proteste e studentëve, duke filluar me 8 kërkesat e tyre dhe me shtimin e 5 pikave të tjera. Nga kyrja e dokumentit vërehet se vetëm 3 propozime mund të plotësohen tërësisht, dhe fjala është për transparencën e universitetit, kartën e studentit dhe vlerësimin e performancës në mësimdhënie. Qeveria ka nisur punën ose ka gjetur një zgjidhje të mesme për 4 nga 8 pikat e kërkuara nga studentët, e më konkretisht për ato të renditura në pikat 1, 4, 5 dhe 7, që lidhen me rritjen e buxhetit në 5% të GDP-s dhe përgjysmimin e tarifës së studimit për çdo nivel, vettingun e pedagogëve, zgjedhjen e një antari nga studentët në bordin e administrimit dhe ndërtimin e bibliotekave. Sa i përket përgjysmimit të tarifave, ajo do të bëhet vetëm për studentët e nivelit bachelor, si dhe ekselentët e nivelit master. Vettingu i pedagogëve është një proces i ndërlikuar i cili nis me krijimin e arkivit digital të doktoraturave dhe më pas pritet të mësohet rruga e mëtejshme e rishikimit të gradave shkencore. Zgjedhja e një antari nga studentët në bordin e administrimit do të bëhet me propozim të studentëve, ku çdo universitet do të dërgojë propozime që do të marrin më pas përgjigjen përfundimtare nga qeveria. Sa i përket ndërtimit të bibliotekave elektronike, duhet thënë se ka nisur puna për të shqyrtuar mundësitë e realizimit të këtij projekti, ku hapi i parë është përzgjedhja e literaturave. Mbi propozimet e studentëve refuzohet në mënyrë kategorike ideja e rritjes së peshës së votës studentore në zgjedhjen e drejtuesve të universitetit në 50%, me argumentin se vende si Gjermania, Ukraina, Rumania e të tjerë e kanë këtë shifër jo më të lartë se 25%. Për këtë sesion lajmërohet vetëm nisja e punës për zgjedhjen e këshillave studentore. Mbi pikat e propozuara të studentëve, qeveria ka shtuar edhe 5 të tjera që janë transparenca në mësimdhënie, politikat financiare për të mbështetur kërkimin shkencor, punësimi i studentëve dhe sidomos ekselentëve, stazhet dhe praktikat, si dhe kampusi Universitari Tiranës.